Shkrimin e botuar në New York Times dhe datës 25, ne e pamë vëmendje dhe na erdhi keq që një gazetë e tillë prestigjioze amerikane boton një shkrim të tillë të një gazetarit të saj me titullin Separatistët. Në përmbajtje të këtij shkrimi hidhet ideja sikur qeveria shqiptare dhe institucionet e shtetit shqiptar mbështesin një krah ose disa forca politike dhe veçanërisht ushtarake dhe konkretisht ato të UÇK-s, duke sulmuar, mase duke marrë pjesë edhe në vrasin edhe të kundërshtarve të UÇK-s në Kosovë. Kështu që faktet e tilla, të cilat janë krejtësisht të sajuara dhe që nuk kanë asnjë bazë dhe mase edhe nga burimet të dyshimta, natyrisht që nuk i përshtaten fare politikës zyrtare të Tiranës. Siç e dini dhe juve, Tirana zyrtare ka bërë përpjekje maksimale për afrimin e të gjithë faktorëve politik shqiptar në Kosovë, qofshin këto faktorë të cilët kanë ushtruar veprimtarinë e tyre të mëparshme, qoftë edhe ata aktual, duke përfshirë dhe ushtrinë shkrimtare të Kosovës, si dhe qeverinë e tanishme të Zotit Thaçi. Të gjithë faktorët politik shqiptar, kudo që janë, ashtu dhe ata ndërkombëtar aktualisht, po bëjnë maksimumin e tyre për unifikimin e të gjithë faktorëve politik shqiptar në Kosovë, gjë që po realizohet edhe nga zhvillimet e fundit, të cilët do të ndërtojnë në fund të fundit institucionet demokratike në Kosovë dhe më tej do ta çojnë vendin në zgjedhje për të votuar për personalitetet drejtpërdrejta përfaqësuese të popullit të Kosovës.